Le të trajtojmë anën e Arielit mirë, që shqiptarët jashtë nuk kanë skin in the game. Unë këtë e shoh si bekimin më të madh për të ardhmen e begat të Shqipërisë, për faktin se fakti që shqiptarët jashtë kufive të Shqipërisë nuk kanë skin in the game, nuk kanë dikë që do i hiqet nga puna, nuk ja heq dot njëri atë bukën e gojës e tjerë, i bën ata që i ulja ditë vej me të kapi tre Hasan edhe i gjashtë Hysen, edhe ti thoj, shifet ke qenë vllaj, sepse këtu qëndron gjëja, ne që jemi këtu nuk duhet të harrojmë që pse jemi këtu, pavarësisht se juve keni bërë zgjidhjen me apo pa dëshirën tuaj, pa rëndësi ka kjo, duhet të dini që një faktuale e përgjithshme, Flächendeckung, që është thonë gjermanët, është fakti sepse juve nuk keni pasur mundësinë që gjithë të brilantizmin dhe inteligjencën dhe këto gjërat e bukura që ju bëni, nuk e keni pasur mundësinë të shpalosni në Shqipëri, sepse ka pasur gjithmonë dikush që donte diçka. Ka qenë si dhe Italian mob në New York apo në Kansas City, ku dëgjon, ishte gjithmonë dikush që donte të merrte diçka nga ajo që ishte prona jote, si intelektuale, si financiare. Dhe për mendimin tim dhe ishte në regoj jashtëzakonisht u binqëm, është detyra ime dhe detyra e kujdo që e ndjen vetën vërtet shqiptar dhe vërtet një antar të frytshëm të diasporës, ta marri këtë detyrën mbi shpatat e tyre, ta prishit të shtunën dhe të dielën, të informojë shqiptarët e tjerë që pse duhet të bëjmë këtë zgjedhje dhe ata jo, dhe në fund të fundit, zgjedh minimumi më ordinari mundshëm është të bësh një rotacion politik sado i keq të jetë tjetri. Dhe ta dish që në fund të fundit, zotëri i dashur, ti familjen tënde e ke në rregull dhe nuk mund të heqësh njëri nga puna për të vetmen arsye, sepse ti je një njeri i lirë me një mendim politik ndryshe nga çfarë duan patronazhistët dhe sufllaqëxhin. Në momentin kur njeriu e kupton këtë, atëherë ti je virtualisht i lirë. Buçim në bu, CH, CHI, bu, CHI, podcast.